Agjencia Amerikane kundër narkotikëve i përgjigjet Vision Plus do punoj me institucionet dhe qytetarët shqiptar kundër trafikut të drogës. Partia Demokratike rrezikon zgjedhjet lokale afati i fundit për regjistrimin me Snata e së shtunës. Alibeaj dhe Berisha i drejtojnë komisionit të ankesave. Rama prezanton dallën dyshe Bici në krye të kadastrës pas largimit të Artan Lames, paralajmëron task force kundër korrupsionit me pronat. I dërguari Bashkimit Evropian Lajçak mbyll takimet në Kosovë. Zyrtari i Brukselit optimist se Kurti dhe Vučić do të firmosin propozimin në 18 mars. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në lajmet qendrore në ekranin e Vision Plus. Bashkëpunimi i Agjencisë Amerikane kundër narkotikëve me qytetarët është një praktikë që aplikohet në shumë vende. Në përgjigje të interesimit të Vision Plus, zyra e kësaj agjencie në Washington sqaron se kërkesa për ndihmë drejtuar shqiptarëve nuk është anashkalim i institucioneve. Dea thekson se çmontimi i rrjeteve të drogës është prioritet për Shtetet e Bashkuara dhe për Shqipërinë. Agjencia Amerikane e Luftës kundër narkotikëve e njohur si DEA kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve shqiptar që të denoncojnë personat që kanë lidhje me këtë trafik apo rastet kur kontingjentët e krimit pastrojnë paratë drogës. Një bashkëpunim i parë i këtij lloji që u njoftua përmes ambasadës amerikane në Tiranë, e cila bëri publike numrin dhe emailin e DEA-s. Vision Plus ju drejtua zyrës së kësaj agjencie në Washington për të mësuar më shumë mbi këtë linjë që ka si synim luftën kundër trafiqeve. Pyetjes nëse vendi ynë është i pari mbi të cilin aplikohet kjo skem, DEA u përgjigj se kjo metodologji përdoret edhe në SBA. DEA përdor linja sinjalizimi në të gjithë botën, përfshirë Shtetet e Bashkuara, për të nxitur qytetarët që të raportojnë çështje të narkotikëve dhe veprimtaritë të lidhura me to. Bashkëpunimi drejt për drejt me qytetarët është konsideruar nga skeptikët si anashkalimi i policisë dhe sistemit të drejtësisë. Kjo për faktin se shpesher drejtues apo efektiv të policisë së shtetit kanë rezultuar si të përfshirë me grupet kriminale të trafikut të drogës dhe kanë dekonspiruar operacionet e ndërkombëtarve. Por DEA vlerëson rolin e SPAK dhe agjensive lizbatuese në Shqipëri, duke theksuar se kjo linjë e re për sinjalizimin e kontingjentit të krimit është një aset në luftën e përbashkët kundër drogës. DEA punon ngushtë me agjensitë lizbatuese shqiptare dhe SPAK për të luftuar trafikun e drogës dhe veprimtaritë e pastrimit të parave të organizatave kriminale ndërkombëtare që operojnë këtu, me tekst e hetimet që ndikojnë drejt për drejt në Shtetet e Bashkuara. DEA punon në partneritet me autoritetet pritëse shqiptare për të çmontuar rrjetet të trafikut të drogës dhe për të kryer hetime dypalshe. Në sqarimin e Agjencisë Amerikane kundër narkotikëve dhënë për Vision Plus, theksohet gjithashtu partneriteti i fortë Shqipëri-SBA. Lufta kundër trafikimit të drogës është një betejë e vazhdueshme që kërkon partneritet dhe vigjilencë të fortë, tani që personeli i DEA-s punon në Shqipëri përkrah kolegëve të tyre të ligjzbatimit prej verës së kaluar. Linja e sinjalizimit është një mjet tjetër që u jep mundësi qytetarëve shqiptar më shumë kontroll mbi të ardhmen e vendit të tyre, duke ofruar një metodë për të raportuar drejt për drejt tek DEA veprimtari kriminale të lidhura me trafikimin e drogës. DEA ka realizuar dhe mbikëqyrur disa operacione të rëndësishme kundër trafikut të drogës në Shqipëri dhe në rajon. Një nga këto raste ishte operacioni në Fier ku u gjetën mbi 400 kg kokainë dhe në pranga ra ish kryetari i komunës Frakull, Viktor Çervanaku dhe djali i tij. Për nismin e Agjencisë Amerikane kundër narkotikëve për të luftuar rrjetet e drogës në bashkëpunim me qytetarët, do të bisedojmë sot në lidhje me Skype me ekspertin e njohur Fation Softa. Zoti Softa, përshëndetje. Përshëndetje. Së pari, si e lexoni ju qëndrimin e DEA-s që kërkon ndihmën e qytetarëve shqiptar për të ndarë informacione në lidhje me individ apo me rrjete kriminale të trafikut të drogës? Së pari, DEA është një agjenci shumë e fuqishme në të gjithë botën dhe aktivitetin e saj e ka të shtrirë në shumë shtete, të paktën në 58 shtete, me një kontingjent rreth 108.000 punësuar dhe 5.000 agjent. Por bashkëpunimi me policinë, me SPAK-un dhe me shërbimet inteligjente shqiptare, ka kohë që është i ndërtuar dhe shumë operacionet të drogës, të ardhurën portin e Durrësit apo në burime tjera,
kanë qenë bashkëpunim ideas me këta institucione. Por shumë operacionet të cilët janë ndërprerë, flasim për portin e Durrësit, dhe shumë fenomene ku Shqipëria aktiviteti saj vjen dhe bëhet më i madh dhe drogat e forta janë gjithmonë më prezente, ku problemi i qarkullimit monedhës dhe pastrimit saj është një nga problemet më serioze për qeverinë amerikane, atëherë ky bashkëpunim vjen dhe shtohet duke ardhur dhe duke kërkuar që të jetë prezente në territor, duke hapur zyret e saj. Dhe në këtë komunikim, patjetër, është kërkuar dhe ndihma ndaj qytetarëve shqiptar, duke kërkuar një kanal komunikimi nëpërmjet WhatsApp-it dhe emailit për të raportuar, për të informuar, për të komunikuar për të gjitha rastet që kanë dieni. Kjo patjetër është një arë pozitive që kërkon të edhe merret kaq seriozisht një gjë kaq shqetësuese, por dhe anë negative që tregon edhe një herë dobësinë e institucioneve ose mosbesimin ndaj tyre. Prandaj kërkon një raport të drejtë për drejtë me qytetarët përveç rrugëve të tjera të komunikimit me këta institucione që sapo thonë. Në lidhje me zërat dhe me anët negative që ju përmendët, ka patur zëra që kanë park televizje si mungesë besimi tek agjensitë tona ligjzbatuese. A ka të vërteta të këto pretendime? Por, në qëse do të analizojmë shumë veprime të ambasadës amerikane. Për shumëll, ambasadorja në veçanti dhe stafi i ambasadës kanë qenë prezent në shumë raste kur kanë qenë gjyqe, apo sansa gjyqësore, si që ka qenë rasti i Tahirit, apo element të tjerë të një niveli zyrtar, kanë qenë prezent në gjatë të seancave gjyqësore apo janë interesuar në institucionin hetimit. Pra ka pasur një interesim të drejtë për drejtë dhe prezenca tyre tregon e para vëmendjen, e dyta presionin, e thonjza, diplomatik ndaj institucioneve që ato të mbajnë qëndrimin që duhet të kenë në raport me krimet dhe me kriminalitetin dhe të japi kurajo gjyqtarëve apo hetuesve që të mos jenë të trëmbur dhe të influencuar nga politika dhe nga politikanët. Kështu e lexoj. Dhe fakti që ata vinë këtu, dhe fakti që vinë këtu për qenë prezent, është i pari shtet në hapësirën ballkanike, pra spostohet një zyrë apo një degë saj e Athinës, vjen dhe bëhet për në Tiranë. Dhe kjo tregon edhe një herë që situata është serioze, situata është e rënduar, metastazat po i quajmë të grupeve kriminale dhe të pastrimit parave janë prezente. Dhe kjo prezencë dhe komunikimi drejt për drejt me qytetarin e bën këtë dyshim, po i quajmë që ta bëjmë më të besueshëm. A besoni ju se do të ketë vërtet raste të denoncimeve nga qytetarët në numrin e vonë në dispozicion? Më dëgjoni? Zoti Softa? Po një ndërprerje, kjo frymëdhjes thoshta? Po, besoni se do të ketë vërtet raste të denoncimeve nga qytetarët në numrin e vënë në dispozicion nga Agjencia Amerikane kundër narkotikëve dhe të publikuar edhe nga ambasada amerikane? Po, do të jetë shumë shpejt, do të shikoni që do të ketë raportime të kësaj natyre. Sepse njerëzit dinë shumë, kanë informacion, sepse jetojmë dhe për rreth nesh ushtrohen të aktivitete kriminale, dhe mungesa e besimin ndaj institucioneve dhe mungesa e besimin ndaj strukturave i ka bërë këtë njerëz të stepen sepse janë të trëmbur, pra aq kohë sa grupet kriminale janë të rrezikshme, janë agresive, janë pamëshirshme dhe ne i kemi parë në raste të atentateve veprime që bëjnë. Prandaj nuk është e thjeshtë dhe nuk është e lehtë që të raportosh pra aq kohë sa qytetarët shqiptar kanë qenë dëshmitar të një pjesë të punëve të policisë apo të personave të janë në institucione ligjzbatuese të përfshirë në akte kriminale, të përfshirë në grupe kriminale, kanë qenë ndihmë dhe suport për ta. Prandaj, kjo mungesë besimi dhe frikë dhe paniku i ka bërë që shumë informacione të mos vinë. Edhe nëse ka pasur, këto janë dekonspiruar, po themi rastet e operacionet të policisë, apo të bashkëpunit policisë me SPAK-un, kemi pasur shumë operacionet të dekonspiruar nga vetë strukturat e bëndshme të shërbimeve të inteligencë apo të shërbimeve të policisë. Zoti Softa, unë ju falenderoj për gjitha informacionet që ndatë sot me ne. Ne do të vijojmë më tej me të tjera informacione. Partia Demokratike rrezikon seriozisht të mos marrë pjesë në zgjedhjet e 14 majit. Komisioneri i shtetërori Lirian Celibashi ka deklaruar se afati i fundit që Lulzim Basha të jap firmën e tij është mesnata e të shtunës.
Në komisionin e ankesave pritet të shqyrtohen dy kërkesat për regjistrimin e Partisë Demokratike, ajo e Ali Bejajt dhe e Berishës. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi do të presë deri në mesnatën e së shtunës që Lulzim Basha të firmosë deklaratën ku si kryetari i Partisë Demokratike angazhohet të përmbush detyrimet që i lindin nga kodi zgjedhor. Në interpretim të ligjit përfundon sot në orën 24:00. Ilirian Celibashi vendosi të mos e regjistrojë për zgjedhje PD-n me kryetar Lulzim Bashën pasi sipas tij disa dokumente ishin në shkelet e ligjit. Më kryesori ishte ai për deklaratën për respektim të kodit zgjedhor që nuk ishte me firmën e Lulzim Bashës, por të komanduarit të tij Enkeleda Libeaj. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve i la 48 orë kohë që ajo të firmoset nga Lulzim Basha, siç ligji e përcakton, por kjo nuk ndodhi. Në përgjigje të Ilirian Celibashit, po dëshkruan se Lulzim Basha nuk është kryetar, por për shkak të konfliktit brenda së djathtës mos zhvillimit të zgjedhjeve për pasuesin e tij, i autorizuar për të kryer detyrat e tij është Enkeleda Libeaj. Nuk ka asnjë argument për të pritur të marrë një vendim sa më shpejt. Lojrat politike dhe argumentat politike në bindjen ton, të ngritur nga komisioneri, nuk mund të ngrihen në këtë godin. Kjo godin është godina që bëhet administrimi zgjedhjeve. Me këtë vendim, kur Lulzim Basha refuzon të hedhë firmën e tij, gjasa është që partia e drejtuar nga ai të mos regjistrohet për zgjedhje. Do presim të kalojë afati 48 orë dhe me njërë pasi afati do të vendosim. Betejë për regjistrimin e PD-s pritet të zhvendoset në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve. Nuk do të jetë vetmja. Edhe Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha kundërshton vendimin dhe kërkon që regjistrimi i saj të shqyrtohet në KAS. Kreu i Republikanëve Fatmir Mediu ka njoftuar se partia drejtuar prej tij do të garojë më vete për këshilltar, por ai ka përsëritur se do të mbështesë kandidatët e opozitës për kryebashkiak në zgjedhjet lokale. Partia Republikane do të dalë me një listë më vete në zgjedhjet e 14 majit. Lajmin e bëri të ditur Fatmir Mediu gjatë një takimi me degën e Tiranës. Por si pas Republikanit, subjekti drejtuar prej ti do të mbështesë kandidatët e opozitës për kryetar. Kam bindjen që Partia Republikane do të ketë një listë intelektuale me 3 e 3, të cilë do të japi një tjetër qasje politike në këtë fushatë. Jo të letë për të vështirë Partisë Republikane. Partia Republikane është pjesë e opozitës. Si pjesë e opozitës duhet ketë peshë në vetë në përmjet listë këshiltarve, por si pjesë e opozitës ka detyrë në vetë për të mbështetur kandidatin për kryetar bashkie dhe të bëhet pjesë konkrete e stafeve dhe angazhimeve politike dhe elektorale. Për Fatmir Mediun, këto zgjedhje janë mundësia për të hapur rrugën drejt ndryshimit politik në vend. Sepse është e rëndësishme që ne të besojmë që ata kanë një shansë për të qeverisur. Jo si që janë qeverisur deri tani, nga një pushtet i vetëm i kontroluar nga qeveria, kjo edhe për një shkak të thjesht, të një gabimi absolut të bërë nga opozita për të mos hyrë në zgjedhje. E një gabimi tjetër absolut akoma dhe më të keq se kaq për largimin nga parlamenti, që i dha mundësi Edi Ramës që ndryshoi kushtetutën për të mos pasur një koalicion shqiptarve e për më tepër një koalicion të partive politike. Gjatë takimit u diskutua gjithashtu për finalizimin e listës për këshilltar të Partisë Republikane për Bashkinë e Tiranës për zgjedhjet e 14 majit. Ish drejtuesja e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit mori këtë të shtunë zyrtarisht detyrën në krye të kadastrës, teksa prezantoi dallëndyshe Bicin në krah të Artan Lames që u largua nga posti, kryeministri Edi Rama kërkoi luftë pa kompromis ndaj korrupsionit në përzyra. Prezantimin e drejtuesës së re të kadastrës, kryeministri Edi Rama e bëri në prezencë të Artan Lames që për 9 vite drejtoi një nga agjencitë më të rëndësishme, atë të regjistrimit të pronave. Artan Lame u zëvendësua nga dallëndyshe Bici që deri dje mbante detyrën e inspektores kombëtare të mbrojtjes së mjedisit. Shpresoj që të kemi hapa të rinë të rëndësishëm në këtë institucion që kanë të bëjnë me zgjidhjen e problematikave të vjetra apo atë më kryesore digitalizimin. Largimin nga kadastra Artan Lame quajti një dhuratë për ditëlindje dhe për pasardhësen uroi që të mos ketë lirinë që Edi Rama i la atij në vendimarrje. Jetë e mot ka qenë si purtek në erë që o frynte nga frynte paraja, o frynte nga frynte politika. Kam qenë i lirë në këtë pikpamje. Drejtori i ri duhet patjetër ta ndjejë këtë sy të kryeministrit mbi vete dhe jo vetëm ai, por veçanërisht stafet. Çdo punonjës i juaj duhet ndjejë frymën e drejtorit mbi vete dhe duhet ndjejë syrin e kryeministrit mbi të gjithën. Dhe kjo do të ndimonte që kur ta shtypi çdo tast atje në kompjuter, ta drejti mirë gishtin sepse ta di se çfarë gjen nga mbrapa.
Vete Edi Rama nuk artikuloi asnjë arsye për largimin e Artan Lames, edhe pse e përgëzoi për arritjet në drejtimin e kadastrës. Jo vetëm që duhet mbyllur të gjitha sportelet, po duhet ndryshuar komplet skema organizimit dhe duhen eliminuar me njëherë të gjitha zonat ndarsa. Nuk duhet funksionojë më me zona, nuk duhet funksionojë më me çiftliqe. Nuk duhet funksionojë më me sfera influence. Për të luftuar korrupsionin në çështjet e pronësisë, Edi Rama tha se zgjidhja është ngritja e një task force. Drejtoria e re të merret drejt për drejt me një task force të brendshme, të merren masa shumë serioze me bishtat e pislëkut të korrupsionit që janë të kudo ndodhur në kadastër. Pamjet e kamerave të sigurisë kanë zbuluar të gjithë dinamikën e aksidentit fatal që mori jetën tre të rinjve. Në një tjetër video, shihet mjeti Audi që nuk ka mundur dot të shmangë përplasjen me barrierat e mbikalimit. Një tjetër video është publikuar nga aksidenti tragjik pranë rreth rrotullimit të Tegut në Tiranë, ku tre të rinj humbën jetën. Si shihet nga pamjet, kamerat kanë fiksuar momentin kur Audi i drejtuar nga 20 vjeçari Klevis Ruçaj, teksa po i afrohej rreth rrotullimit, nuk ka mundur të ndalet për shkak të shpejtësisë së madhe, por është përplasur me barrierat e më pas ka rënë nga mbikalimi në autostradën Tiranë-Elbasan. Si pasojë këtij aksidenti fatal, humbi jetën jo vetëm drejtuesi i mjetit, por dhe dy vajzat të cilat ishin me të. Gjithashtu mbetën të plagosur edhe tre antar të një tjetër familje që ndodheshin në automjetin mbi të cilin ra Audi. Aksidentet e fundit kanë detyruar drejtorinë e përgjithshme të policisë të shtojë patrullat e rrugorve dhe mjetet logjistike në të gjithë vendin për të kryer kontrole ndaj drejtuesve që shkelin rregullat e qarkullimit. Vetëm gjatë 12 orëve të fundit janë pezulluar 53 leje drejtimi për shpejtësi, si dhe 13 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit. Gjithashtu janë lëshuar 122 masa administrative për shpejtësi mbi normat e lejuara, apo edhe për shkelje të tjera si përdorimi i celularit dhe mosvendosje rripit të sigurimit. Një tjetër aksident i rënd u regjistrua këtë të shtunë në Dibër, 20 vjeçari Arment Spahiu humbi jetën teksa udhëtonte me një mjet tip Golf. Ai ishte pasagjer në makinën që drejtohej nga 18 vjeçari Roni Kata. Ky i fundit humbi kontrollin dhe mjeti përfundoi i përmbysur në anë të rrugës. Edhe shoferi beti gjithashtu i plagosur nga aksidenti. Dy të rinjt po udhëtonin nga fshati Melan në drejtim të rrugës Maqellar Peshkopi. Policia e Kurbinit shoqëroi 10 persona lidhur me shpërthimin e ndodhur në banesën trekatëshe të familjes Lika në fshatin Sanxhak. Mësohet se ata u morën në pyetje nga hetuesit, por dëshmitë e tyre nuk çuan drejt identifikimit të autorëve. Mes të shoqëruarve ishin të afërm të familjes, të cilët mohuan që të kenë patur konflikte. Skënder Lika është një emër i njohur për policinë, ai është baba i Lej Likës, autorit të vrasjes së biznesmenit Rakip Rolit, e njëkohësisht edhe xhaxha i Ilir Likajt i arrestuar për vrasjen e dy biznesmenëve në një hotel në Mamurraz. Skënder Lika u arrestua në vitin 2021 bashkë me djalin 24 vjeçar Lej Lika dhe shokun e tij Klajdi Gjexhaj për vrasjen e Rakip Rolit, por i riu mori përsipër autorsinë e krimit duke pastruar të atin nga akuzat. Lej Lika dëshmoi se e kreu ekzekutimi në shenjë hakmarrje pasi viktima dhe djemtë e tij e kishin rrahur. Fundjava ka sjell fluks të shtuar lëvizjesh në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ku për rreth 2 orë automjeteve u zhdashur të presin për të kaluar doganën. Radhët e gjata kanë ardhur për shkak të problemeve që ka patur sistemi kompjuterik në anën tjetër të kufirit. Burime bëjnë me dije se pas ndryshimit të sistemit kompjuterik nga policia kufitare greke, gjatë ditëve të fundit janë shfaqur probleme duke sjell situata të ngjashme. Vetëm pas orës 10 të kësaj të shtune, doganierët e vendit fshin kanë filluar të punojnë, por me ritme të ngadalta dhe sportele të reduktuara në hyrje dhe dalje. Pas dy ditë takimesh intensive në Kosovë me aktorët politik dhe ambasadorët, zyrtari i Brukselit Miroslav Lajçak është shprehur optimist për dialogun. Ai ka theksuar se pret që në takimin e 18 marsit në Ohër, Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić të firmosin propozimin për ta kthyer atë në dokument.
I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak e ka mbyllur vizitën dyditore në Kosovë, duke e takuar të gjithë ambasadorët e vendeve të Perëndimit. Zyrtari i Brukselit është shprehur në një postim në Twitter se ka informuar komunitetin ndërkombëtar për hapat e ardhshëm, si dhe pritshmëritë rreth dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. I dërguari i BE ka qëndruar në Kosovë një javë përpara takimit në Ohër, ku pritet që plani evropian të kthehet në dokument për të firmosur më pas nga Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. Përveç takimeve me krerët e shtetit Miroslav Lajçak, ka biseduar edhe me liderët e partive opozitare, të cilët kanë shprehur rezervat e tyre për propozimin që synon normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës e Beogradit. I ngarkuari për dialogun ka zhvilluar takime edhe me listën serbe, shefin e UNMIK-ut të Euleksit si dhe komandantin e Kforit. Të hënën, Lajçak do t'jetë në Beograd për t'u takuar me presidentin Aleksandar Vučić, me të cilin do t'diskutoj arritjen e dakordësisë për para takimit të 18 marsit që do të mbahet në Ohër të Maqedonisë Veriut. Por në Prishtinë, drejtuesit e partive politike, veçanërisht opozitës, janë skeptik mbi përfitimet që ka Kosova nga zbatimi planit europian. Për këtë qëllim i kërkojnë Albin Kurti të jetë i kujdesshëm përpara se të firmosë në Ohër. Teksa ka mbetur vetëm një javë nga takimi i nivelit të lartë Kosov-Serbi në Ohër, partitë opozitare janë shprehur me skepticizëm ndaj qëndrimit që ka mbajtur kryeministri Albin Kurti. Nën kryetaria e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çitaku, thotë se kryeministri ka pranuar gjithçka që përmban plani franko-gjerman. Kryeministri tashmë është pajtuar me çdo gjë në atë plan dhe është vetëm çështje ditësh se kur do të mbahet ceremonia e nënshkrimit. I ashpër me Albin Kurtin është treguar edhe deputeti i Lidhjes Demokratike Abdullah Hoti. Këta qeveritarë që i kemi, këta nuk janë gjendit të negocojnë asgjë dhe të imponojnë ose të çojnë përpara asgjë nga ona aty. Ky draft që u dakorduan në Bruxelles, ky është në çarkullim. Nuk ka qenë publikisht, por është në qarkullim, në media, në publik, që nga shtatori i vitit të kaluar. Nuk janë gjendet negocojnë asë një gjohë. Qëfar degradimi ky është i proceset, që tash dialogut bartët në shkup, edhe bartët veç me negocu datën, kur thë me lohët asociacioni. Edhe këtë statusin veçan të kishave ortodokse serbe, ose modalitetet e vetë menaxhimit të komunitetit serb në Kosovë. Nga ana tjetër, analisti i procesit të dialogut, profesori universitar në Britani të Madhe, Seb Bytyçi, thotë se Kosova e ka komoditetin që të negociojë për të marrë më të mirën. Mund të arrihet një pajtim për aneksin që ka të bëjë me implementimin e marrëveshjes brenda disa javëve ose kjo edhe mund të zgjatet për disa muaj, sepse tash, siç e thash, Kosova është në një pozitë më komode kur është arritur pajtimi për planin në përgjithësi që nënkupton njohje de facto nga Serbia dhe gjithashtu kjo nënkupton se nuk mund të ketë kthim mbrapa për Serbinë që ja jep Kosovës një komoditet që të negocioj më ashtë për sa i përket aneksit të implementimit ku përfshihen edhe çështjet që kanë bënë me asociacionin. Më 18 mars, në Maqedoninë e Veriut, pritet të mbahet takimi mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku pritet të diskutohet plani i BE-s për dialogun dhe aneksi për zbatimin e tij. Baritoni 25-vjeçar Artur Vera ka triumfuar në Itali duke fituar çmimin e zërit më të mirë lirik mes 100 këngëtarëve të rinj. Në një intervistë për Vision Plus, ai ka rrëfyer karrierën dhe planet për të ardhmen. Të rinjtë që janë bërë pjesë rëndësishme e trupës artistike të teatrit kombëtar të operës dhe baletit, duket se premtojnë shumë për skenën shqiptare dhe jo vetëm. Një prej tyre është edhe baritoni 25-vjeçar Artur Vera. Zëri i tij ka spikatur mes 100 të rinjve nga e gjithë Europa, duke u shpallur së bashku me sopranën Suada Gjergji si zërat më të mirë lirik në spoletët të Italisë. Por ky çmim për artistin, më shumë se sa një vlerë simbolike, shihet si një derë hapur në teatrot botëror. Karriera e një këngëtari lirik kalon nga konkurset, dhe konkurset janë shumë të vështira, të bukura, të nevojshme, edhe themelore për të kuptuar nivelin të në shërben dhe sigur komunikimi, sepse ka gjithë një njërës të rëndësishme në konkurse,
që shohin, dëgjojnë edhe pikasin njerëz të caktuar të cilët dallohen. Por sa e vështirë është të jesh këngëtar lirik, kur ky zhanër muzikor nuk është gjithmonë zgjedhja e parë për publikun. Është e vështirë sepse kërkon një punë të jashtëzakonshme, të përditshme, edhe kur nuk punon dhe nuk këndon, fillon dhe punon brenda vetes për të zgjidhur ato gjëra të cilat nuk mund t'i zgjidhësh dot me orë të gjata, sepse janë ato problemet vokale që kërkojnë punë, por nuk mund të kenë një punë të vazhdueshme, të zgjatur me më tepër se një orë, se një orë e pak për shembull. Fillon edhe i punon gjërat me mendje, kështu që është një gjë që të merr energji. Ndërsa mundësinë për t'u larguar nga skena e vendit të tij, baritoni Artur Vera e përjashton. Të largohesh nga shtëpia, që do të thotë të largohesh nga vendi yt, është e dhimbshme, por që të kesh mundësi për të punuar jashtë, por një këmbë dhe një bas të fortë ta kesh në vendin tënd, kjo është e bukur. Sepse ti kthehesh gjithmonë në shtëpinë tënde. Dhe për mua skena e vendit tim është shumë e rëndësishme edhe e bukur. Këta artistë të rinj shpesh bëhen ambasadorë të Shqipërisë në skenën ndërkombëtare, duke sjellë çmime dhe përvoja të reja. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka e përgatitur për lajmet qendrore. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndahemi këtu.